sur ces tentatives dans l'air. Tu qui m'aiguise éternelle. Du qui n'est privé de deux guémandants. Du qui n'est privé de tête. De du qui n'est pas seulement un petit après. De côté de procédure spénale, mais dos. Ni. De si m'y n'est dit que l'on a Të datës 4 i 9-2024, vora 15-3 vjetë, i setasit të smerat të balon, i dyshuar për bëta penale të rrasjes për shkak për mardëmi dhe familjare, i majtës pa leje të të prodhimit të arme, të arme të kurse dhe munizonit, si dhe të fshejë se agjesimit të fukomës, të parashikojnë nga nene 79 cëllë, 278 paragrafi par, dhe 303 të kodit të procedur penale, në zbatim të nenit 259, pika 3 të kodit procedurës penale. Tërtimin e masë është të ngu se arrest në burg, në e personet në nëtim me smeral balë. Në zbatim të nëmeve 232, që të dalimi të datës ka në rinëndi 2024, ora 25 minuta, i seta si të diskon brahaj, i dyshuar për beto atë penale 301 dhe 303 të kodit penale. Në zbatim të nenit 200